Rruga Thumanë-Kashar do të jetë aksesueshme brenda 12 muajve. Kryeministri Edi Rama, I shoqëruar nga Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, ka inspektuar nga afër kantierin ku janë realizuar deri më tani 40% e punimeve. Thumanë-Kashar është shumë avancuar. Kemi interesit jetë më avancuar, përsi problematika më e madhe që ne hasim gjatë ti aksit vjerior është sigurisht pushkruja, pra zona e pushkrujës e cila është e markuar gjatë gjithë kohës, por sidomos në verë. Mendojmë që brënda këtij vitit kemi të mbaruar të gjithë trasën dhe brënda 12 muajsh jetë totalisht e dëzhduar kjo si rrugë. Si pas zëvëndës kure ministres Belinda Balluku, synim tashmë do të jetë lidhja e këti projekti edhe me urun që do të ndërtojët në bilumin bun. Korridori Blu ka disa segmente dhe unë ponis në segmenti parë që është Murishan Miloti dhe duhet kemi parasysh që tashmë me vendimarje në dyshevërive për urun litëse në dismarit zive Shqipëris, pra ne kemi quar fokusin të lidhja në urun e zysit. Brenda muajve pritet që të hapet gara për disa akse të tjera të këtij projekti. Sipas studimeve dhe eksperiencës tonë, do të jetë një gjeologji problematike duke qenë se zona e Tiranës është zonë ujmbajtëse, zonë me shtresa shtufe, të cilat nuk janë solide siç jemi këtu për shembull. Dhe nga ana tjetër është një zonë që do të ndërtohet e gjitha autostradën nga e para, ka tunele, ka ura etj. Por megjithatë jemi në fazën e negocimit. Aksi Thumanë-Kashar, pjesë e korridorit blu, do të jetë I shpejtësisë lartë duke përmbushur të gjitha parametrat e sigurisë rrugore, ndërsa parashikohen edhe një sër veprash të tjera, si mbikalime, 11 ura, 12 nënkalime e kryqëzime, por edhe rruga aksesi për qytetarët.